Prochain détail, vache de l'imsot, mais théorème tiède. Théorème est cosinus. Notre savi de tiède, et qui me vous, va se parler. Théorème est Pythagoras, tandis théorème est sinus, ça, tu as spiegué, je cherche théorème cosinus. Teorema kosinusit vjen për një trekënç, për çfarë do trekënç? Jo vetëm për trekënç atë këtë drejt. Në qoftë se janë të dhënë dy, në qoftë se janë dhënë dy nxehtësit e dy drejtave, A dhe B, si dhe këndin mes tyne, gama, mes, atëherë ke mundësi me gjetë gjatësinë e brinjës së tretë, trekëndit, përmes formulës. Çdo herë ka mundësi teorema kosinusit për secilën brinjë mu kriju. Për shembull, po do me gjetë brinjën C. C në katror është për balë cijës ka ki e ki kondin gama. Qukosh, kondi gama është për balë cijës. Cilat brin janë, brin të cilat e rrethojnë ose e kufizojnë kondin gama janë A dhe B. Kështu që, shkën teorema kosinusit ka të bëj, do më honë, teorema Pitagoras është një rast special i teoremës së kosinusit. Se, pes pegojmë të tash, A, B edhe C. Teorema Pitagoras ka thonë, C në katror është A në katror plus B në katror, po që me kondi këtu u konë në letë. Tash, kjo e njëta. C në katror është A në katror plus B në katror, vetë tash i je këtë i shka. Minus, qka? Shumëzimi i brinjive, A herë B, herë kosinusi i kondit mes tyne, pra kondit gamma. Këto, ke mujtë me vërës gjellu hala, minus 2AB herë kosinusi i kondit në dhe qalë. Kure dim se kosinusi i kondit në dhe qalë, në vërtet është 0, atëherë që kjo vlerët bëhet 0, që që jekët kjo, jetë teorema e Pitagoras. Do më thonë, teorema kosinusit është teorema e përgjithshme. Teorema Pitagoras është një rast special i teoremës së kosinusit, kur kondi mes brinjeve është në qovë. Tash, në qovëse, jem tash të që kjo formule, do më hane kem C në katror, është barazë me A në katror plus B në katror, minus 2AB herë kosinusi kondit gamma. Pra kem, gjëherë, brina për balë është C në katëror është A në katëror plus B në katëror, minus dy fishi të pare të rejë dyti, hele kosinus i kondit. Tash, po dojmë e gjithë vetëm cilë, e rrenzojmë se kemë kërëvën katërore, atëherë, vetëm cilë është rrenja katërore e A në katëror plus B në katëror minus 2AB kosinus i kondit gamma. Tash të mujmë, në qofë se dojmë, mujmë mini her një shembol me marë. Në qofë se, po thujmë, A-ja është 4, B-ja është 5, ndërsa, kondi gama është, qëfar dhe kondi, këtu e ka marë 82, që nuk është përputh me këtoni, po nuk është nefa problemi madhë, kërësune 82, tash, vetëm qëto vlera i zavendësën të, dhe thujmë, C-ja, është rrënja katërore e A në katëror është 4 katëror plus 5 katëror minus 2 herë 4 herë 5 herë kosinusi i kondit 82 shkallë. Vazhdojmë C-ja është 4 katëror është 16 plus 5 katëror është 25 minus 20 minus 80 herë kosinusi i 82 shkallë. Kosinusin e 82 e gjojmë me
kosinus i tëllë të 2 është 0 presje 14. 0 presje 14. Pra C-ja është e barabart me, këto dyat i mlelëm, i kërim 41 minus 0 tëllët, herë, e shumëzojmë edhe me tëllët që, kjo është 11 presje 13, 11 presje 13, pra C-ja është 14, 41, minus 11 presje 13, dhe 29 presje 87, e gjojmë rënjën 4 ure këti numërit, rënjën 4 ure është ma e modhe se 5.7 e shuju ku është rënjën 4 ure. Rënja 4 ure e 29.87 5.47 pra 5.47 pra në qovë se kem një brim e cila është po thoj 4 cm një brim tjetër që është 5 cm edhe kandin me së të në dyja është 82 shkall, atëherë e kemë logaritë që C-ja është 5.47. Tani ka mundësi, ndo njëherë, nuk është non kandi gamma, është non kandi beta. Kur është non kandi beta edhe dihen dy brinje që e rrëthojnë kandin që e kufizojnë kandin beta, atër ka mundësi më gjithë dhe brinja për balë, do më honë tash në këtë rastin beta. B. Kjo, nga kjo formullë të, ka mundësi ndo njëherë jam të dhëmë për shemëll përthojnë. Në qëfë se aja është 4, B-ja 5, edhe C-ja 7, ta është për shembol, e kemë, janë vënd të 3 brind, ABC, ta është, dhe tyra jonë mund më konë për shembol të logaritët, ndesh kandi alfa, ndesh beta, ndesh gamma. Në qëfë se dojmë me logaritë kandin gamma, logaritët me që të farë shprejhen që do. Me këtë shprejhen këto. Pse? Se tash gamma, vetëm që kjo është e pa njore. Këto tjatë, këndë janë të njore, kësu që ka mundësi me zgjellë me pare. Po na përbojmë një preashtim, nuk për zgjellëm atë. Për zgjellëm përbojmë kandin beta. Për me qëtë kandin beta, kandin beta, tash është, e kemë për kandin beta, që ku është formula, e kemë B në 4 ure, është barazime A në 4 ure, plus C në 4 ure, minus 2AC, hele kosinusi e betës. Tashë, A, B, C jënë të lanë. Do më thonë, ose kemë mundësi mi zavendësu me njëherë këtu, ose kë tash është në të vërtetë, një ekuacion me një të panjohër, e panjohëra gjindet të kosinusi. Pse? Se B-ja është caktu, B-ja është e dip, A-ja është e vënd, edhe C-ja është e vënd. Kështu që tash do të me transformu këtë frashpërihin, zakonisht të panjohërat i qese me një onë, njohërat me një onën tjetër, edhe qëtë shpërihin, e qesëm në atje të i thëmë plus 2AC kosinus beta edhe kemë B në 4 orë plus 2AC kosinus beta është e barabart me A në 4 orë plus C në 4 orë. Qëtë B në 4 orë, kjo është e njoftër. Ape të qesëm në nëre majtë, minus B në 4 orë, pra kemë 2AC
cosinus beta është e barabart me an 4 orë plus sin 4 orë minus ben 4 orë. Ku është e panjohëra? E panjohëra më shefët këtu, te cosinus beta. Pra, dohet pasi cosinus beta është e shumëzum me 2ac, atër keq prejim e pjestojim me 2ac. 2ac me 2ac është 1, pra e thëmë cosinus beta është e barabart me, që është e barabart me? An 4 orë plus ben 4 orë minus plus C në 4 orë, minus B në 4 orë, thyje për 2AC. Kosinusi, kur e dihet kosinusi, do më honë vlera e kosinusi, për me gjithë B-en, kondin beta, atër është veprot me arkus kosinus ose kosinus në minus 1. Pra është kosinus në minus 1 i kësaj shprejes. A në 4 orë plus C në 4 orë minus B në 4 orë thyë për 2AC. Tash, mas e kem transformu shprejhem, s'kem që ka bëjmë po gjë, vetëm i zavendësojmë vlerat edhe delta rezultati. Vashdojmë të. Dhe pra kem beta, është e barabart me kosinus i minus 1 i qka. Tash e kem A në 4 orë. Qa është A në 4 orë? është 4 në 4 orë, është 16, plus B në 4 orë, është 25, minus C në 4 orë, qa është C-ja, është 49. Po? Në falëse e pas ta, kur të shpejtu, është e ki A në 4 orë plus C në 4 orë, dëmonë, 16 plus 49, minus b-ja 25, thyje për 2, hele a-ja sa është 4, hele c-ja sa është 7. Pashdoj, e kem cosinus në minus 1, tash e kem 15, 5, 65 minus 25, thyje për, sa është kjo 8, 8 herë 7 është 56, edhe njerë e kemë, cosinus minus 1, 65 minus është 14, thyje për 56, muj me thjeshtu këto halë, e kemë cosinus minus 1, është 20, thyje për 28, e pjestujme dhe njerë me 2, e kemë 10, thyje për 14, e pjestujme dhe njëherë me 2, e kem 5, thyje për 7. Pra kem, cosinus minus 1 i 5, thyje për 7, barazmi, e pjestujme 500 me 7, vazhdujme, 500 e pjestujme me 7, dhe vlera, 0.71. Ta që kemë cosinus minus 1 i 0.714. 714. E gjojmë vlerën e cosinus minus 1 i 0.714 edhe del kondi 44. 44 presje 43 shkallë. Pra, në qëpë se jenë të njuhëra brinjët A, B, C, ka mundësi më logaritë se cili kam. Na e logaritëm kondin beta, kondin beta ku është, është e formule e tretë. Këtë formule e tretë e transformëm se A, B, C jenë të njuhëra. Kështu që, kjo është A në 4 orë plus C në 4 orë, bravo, edhe në fund, kur dihet kosinusi një shprejhjes, na përdo me gjithë kondi cilë i përgjigjet qasaj vlere, është me arkus kosinus ose kosinus minus 1, edhe kështu ka mundësi me teorema kosinusit, në qovë se janë të njohëra brinja, dy brind edhe kondi, ose të tri brind, ka mundësi me logaritë
të gjitha këndët, kështu që me teoremën e Pitagorës, me teoremën e sinusit edhe me teoremën e kosinusit, përfundohet ajo që ka që është e një nevojshme një nxans, ose një student me dit, që do më honë mi kryu gjitha, thujmë, detyrat të cilat lejmruhen në këto problemet që janë ndesh konfmesme, ndesh fakultet, po vetëm këto do të pak tash transformimin me mbizotru kogja mirë, se tash në që është e lomë, që ka kërkohet, në qofë se i din dy brin edhe kandin, logaritet brinja për balë, po në qofë se i din tre brin, mërë me logaritë kandin. Teorema e sinusit ka qenë, në qofë se i din dy kande, edhe një brin, e logarit brinjë në tete, kështu që asë një teoret nuk është diçka tepër, ose shtes që të mon i lodhë në zonësat të dhe studentat. Ju falem dhe i problemet, shifëme në skjarim e tjera.